Përshëndetje shikues të nderuar të Art Motion, konkretisht të kanaleve sportive Art Sport. Jemi direkt në Art Sport 1 për ta përcjellur ndeshjen Golden Eagle Ylli Ponte Prizreni, e vlefshme për Super League-ën e Kosovës në basketbol. Ndeshja që luhet në palestrën 13 qershori në Suarek, pra Ylli Ponte Prizreni është dueli 4 i këtij edicioni. Ndërkohë është ndeshja hapse e javës së 25, kemi pasur basketbol në mesjavë. Ndërkohë transmetime direkte në Art Motion. Vikendin e kemi nisur me Grand Prix në Tbilisi të Gjergjis me kolegun Emanuel Syla. Po ashtu prej orës 16 ose prej orës 4 ka filluar edhe Formula 1 kualifikimet për Bahrain Grand Prix. Ju pret MotoGP-a në Argentinë me kolegun Naim Selmani. Rugby Championship me shumë ndeshje me kolegët Vetonin dhe në ndeshjen e sëndme pritet të jetë edhe ambasadori i Britanisë së Madhe, krejt këto ekskluzivitete vetëm të shtunën, pra në Art Sport, kurse tash është koha për basketbol, për një prezentim të ngjarjeve vetëm të cilat i kemi transmituar vetëm sot dhe nuk do të përfundojnë me kaq me basketbol. Do të mbyllim me takimin në Bashkimi Prishtina që fillon prej orës 19 në Sezai Suroi me komentimin e kolegut Lerim Peci. Këtu kanë mbetur edhe 3 minuta për të filluar kjo ndeshje dhe siç e përmenda më herët, ekipet ndërsjellta janë takuar plot 3 herë. 2-1 është bilanci i fitoreve i Yllit përballë ekipit të Ponte Prizrenit që është inkuadruar si vjet në Super League. Do të shohim se si do të përfundoj ky takim. E para se të filloj të shkojmë me formacionet e skuadrave, japim si gjithmonë për parësi ekipit Mysafir Ponte Prizreni. Do të luaj me këtë 12-she Malcolm Canada, Urim Zenelaj, Elliot Cole, Brandon Scott dhe Blendi Matoshi që janë edhe në 5-shën e parë. Pastaj Qendrim Ajazaj, kapiteni Ali Ashimi, Leorit Morina me numri 9, Meriton Ademi, Christopher Waller dhe Granit, më falni, Getuar Arifaj, krye trener si që përmenda Arnori Fati. Nikur ishtë gjyshtar dhe menageri trenerve, kurse ndim se ka Edin Kërveshin që së fundi u larguan nga klubi i Bashkimit në konkurencën e femrave dhe është për krahë Arbnori Fatit. Në anën tjetër për Arben Krasniqin, kjo është 12-shja Romelo Banks, Egzon Kuqi, Leonard Mekaj, Alban Veseli dhe Gary Holloman që është edhe 5-shja startues. Egzon Kuqi është kapiteni ekipës. Pastaj në bank Krasniqi ka Ardit Pepajn, basketbolistin Bambeli Osbi, i ardhur së fundi Leonid Veliu, Drilon Shala, Flori Gashi dhe me numrin 7 Altin Shala, ta basketbolist të gjithë të rinj. Tresha gjyqtarëve përbëhet nga Dardan Magjuni si kryesori, Artan Gashi dhe Amar Gjekovic, dy kolegët e ti që e përbëjnë treshën e gjyqtarëve dhe Nexhet Hoxha është komisioner apo kontrolori i kësaj ndeshje. Në gjirën e 18 dhe në fakt janë takuar për herë të fundit këto dy skuadra në Prizren, ku shënoi fitore Golden Eagle Ylli 76-84. Gjithashtu në javën e 11 janë takuar në këtë palestër 89-75 dhe në javën e 4 atër kur Ponte Prizreni arriti fitore ndaj Golden Eagle Yllit, që mund të them një prej fitoreve befasuese duke ditur kapacitetin e Yllit. Por Ponte është treguar një ekip shumë i organizuar si vjet, 12 fitore dhe po aq humbje, vendi 4
Në anën tjetër Ylli është e dyta, 17 fitore dhe 7 humbje pas 24 xhirove. Është skuadra cila ndjek Prishtinën. Pasur të para edhe një herë për korrektësi. Kanada, Zenelaj, Kol, Scott dhe Matoshe për Ponte Prizreni në anën tjetër. Tyre do t'ju përballen Banks, Kuqi, Mekaj, Veseli dhe Holloman. Në gjirot para prake, skuadrat patën balafaqime të vështira dhe në fakt Ylli me një pik dalim në poshtë i ra veci në derbi në gjirot së 24-t që zhvillua të ejten, kurse Ponte Prizreni unë poshtë nga rivali lokal bashkimi 91-84. Gjithçka gati për të filluar kjo ndeshje. Për top do të kërcejnë Romelo Banks dhe 7 gjati tjetër, por në radhët e Pontes Zenelaj do tjetë ndoshta pak të lashe rezet e djelit të cilat kanë deportuar në palestrën 13 qëshori për pamjen e këtyre basketbolistëve pra gjatë procesit të lojës. Të shojmë kush do të filloj me sulmin e parë, është ekipi Venda Syli dhe organizimi pa dyshim si çdo aksion tjetër i takon Leonard Mekajt. Nuk ka treshe për të hapur këtë takim. Është ekipi i Yllit që do tjetë në sulmin e parë. Kanada ka befasuar me loj shumë të mirë, ka luajtur për Yllin 2 edicionit të galuara, para 2 edicionit më falni. Jo, 2 ravazit dhe janë këto pikët e para të Zenelaj. Me Horog realizën Holloman. Ja shikoni atë pjesën të cilën e përmenda, ku në koshin të cilin e mbron në Ponte. Vinë rezet e djelit të forta. Zenelaj i fuqeshëm nuk shënon në këtë aksion pikën e katërt. Mekaj në gjysmë me distanca me një këmbë gjuan, shkëput me një këmbë dhe gjuajti i sakt 4-2. I vetëmuar për 3 pik, ma dje është edhe i sak nga këndi, Blendi Matoshi, 4-5, për ekipin Vendas, Veseli. I vetëmuar Kuqi, e këthem me treshe, 7-5, mbrojtjet të pa interesuara, ose basketbolistët jo fort aktiv për të luajtur mbrojtje ma agresive, sepse në 2 aksione, basketbolisti Matoshi në njërën anë, anën tjetër Kuqi ishin të vetëmuar sikur se në trening edhe shënuan treshe. Pengohet Kol, në fakt Kanada u pengua. Shtë pak problem pra ai reflektim i djelit. Me gjitha të do të mundohemi të jemi sa më të sakt. Kanada topi për Zenelaj në post aty, duke afruar trapezit, për balë ka Banksi në nxerë jashtë topin dhe për tënë Matoshi e umë topin këndër sulmi shpejt. Mekaj bukur pasën për Holomanin, vënot pak sa nuk shënon, luftë e Veselit me gjitha të përfundon topit e Scott, pasemi bukur dhe i thjesht për Zenelaj që në gëtë mënyre përfundon aksionin, pra me ngu litje. Brazot rezultati 7-7, 4 pik të Zenelajt.
Mekaj, mjaft mirë të përton për Banksin. Nuk shënon parë. E përmison atë Holloman me kërcim në sulm plus pik 9-7. Sulmet shumë efikase për mbrojtjet as pak. Pa më aty nuk pati box out. Pastaj pas atyre, pas asaj ngulitje të Zenele nuk ishte as Banks në vend. E ky i fundit shkakton personale pikërisht ndaj Zenelet, që do të ketë dy gjuajtje të lira. 4 pikë ka shënuar deri më tani. Urim Zenelaj. Është shumë në shkurtër, madje air ball uti në dhjenë e gjyteve të lira. Ka qenë pjesë e Yllit, ka qenë pjesë dhe bashkimit. Qëllon një nga dy gjuajtje të lira. 9-8, kurse Zenile numëron 5 pik në total. Një bukur del aty Veseli që përfundon këtë aksion vetë, kërkon madje dhe faull, por nuk mendojnë edhe gjyqtarët kështu. 11-8 pikë të para për Veselin. Është Skoti vetmuar gjuan treshën, i kthehet topi dhe pengohet Skot. Është Holloman që ka marrur personale. 11-8. Ka kaluar 3 minuta 20 sekunda loj. Zenelaj 1-1 me Banksin. Zenelaj është shumë i papërshtatshëm me gjatësin e ti, shënon nga rrethi i dytë. 10-11. Është pika e 6 për Zenelaj në këtë ndeshje dhe më tani. Kuqi nga këndi majkë së radhe treshe, nuk është i sakë si pak më parë. Janë vendaset në sëllën, Holloman nuk u koordinuan mirë skuadra e Ponte Prizrenit pasi kapi topin në mbrojtje. 13-10, pra po e potencoj basketbolistët për momentin nuk janë fort të disponuar për të luajtur mbrojtje. Edhe një herë topi lëshohet poshtë në trapez për Zenelajn. Nxjerr jashtë Matoshi për 3 pikë, i sakt barazohet rezultati. Loj shumë e mirë në sulm me të dyja skuadrave. E vërteton kjo edhe përqindja të dyja skuadrat pëthuajse të barabarta. Për një nuancë, ekipi i Yllit është më i sakë, 62% të sa nga loja vendasit, 60% ata mysafirë, Kanada. Bukur mundohet a gjej Matoshin, për nuk është pasim i sakë, Meka është i vetmuar. Shënon me letësi 15-13. Pozicionohet Esheni në post. Zenela me gjitha të tërhek. Dy kundërshtarë dhe kjo mundëson Kanadës që të shënoj këtë tre pikësh. 15-16. Pikët e para të Kanadës. Edhe treshe e ti. Nuk ka pasim të ti. Waller e përfundon vetë aksionin. 18-15 për skuadrën e Ponte Prizrenit. Në radhët e ekipit Golden Eagle Yllit është inkuadruar dhe Osby. Nuk ka treshe. Waller e kap topin. Tem për 3 pikën njën nga Matoshe, nuk është i sakë. Revizuar 2 treshe. Mekaj,
Shkon deri në fund, nuk arrin të shënon pas atij dëvërtimi. Kapin topin Mysafirët dhe Kanada. Është nisur mjaft shpejt, e ka lëshuar topin. Nga ana tjetër erdhi Waller, nuk arrin të ngulis. Matoshi, Kanada dhe më në fund pas tre tentimeve realizojnë pik Prizrenasit 20-15. Përcia më e madhe që ka pasur ndonjëra prej dy këto skuadrave. Pengohet numri 6 i vendasve, bëhet fjalë për Osbin. Bambejl Osbin, që do tjetë në vjen e gjujtive të lira tashmë. Largohet Matoshi për të inkuadruar kapiteni i Ponte Prizrenit, qëndre Majazaj. Super karakteristike gjuatja e Osbin nga vija gjuatjeve të lira. Nese nuk a bëj vetëm ndeshja ti jetë tret në Kosovë, shikoni. Ndajeve nuk ka rriti të ekzekutaj saktësisht gjuatje në parë, 16-20. Për Ponte Prizrenin e cila është edhe në solmë, kur kam betur edhe 2 minuta e 55 sekunda për përfunduar që rrimi parë. Kanada nuk kalën pran Osbit, Meka është i vetëmuar. Atje ishte në duel me qëndri Majaza, nduket që është lënduar pas ati dhe përtimi. Kanada për 3 pikë, nuk është i sakë. Topi është për Zenelaj. Pasere së dytë shënon e gjeshte për balë Veselin. Fatë mirësisht nuk është lënduar, Meka është rikëthyrë më pastaj. Mënyra se si kapi këmbën, më duke se ishte lëndim më serios. Fatë mirësisht nuk është ashtu. Qfar asistimi nga Meka i për Osbin, por nuk shënon, me gjatë e rekuperon vetë. Dhe faullot Holloman nga Waller. Ja një vretje nga gjyqtari Artangashi për Mekajn. Për çdo fjallë që mund të thot herën e radhës mund të merë teknike. Pra vretja ishte që të mos diskutohet më. Kuqin nga gjyqtë me distanca nuk shënon. Osbi aty në mes në dy këndërshtarve nuk shënon. Me gjysëm e rokë në të majtën. Kanada, njaftë mirë për balë Veselit, 24-16, dhe Erben Krasnishi me njerë kërkon time-out, 7 pikë të Kanadas, një seri e mirë e skuadrës Mysafire, që detyron trenerin më të sukseshëm Kosovar, të kërkon 1 minutë pushim, të parin në këndeshje, 1 minutë e 44 sekunda kanë betur, për të përfunduar fraksioni parin ndeshjes hapse, të Xhirës 25 në Super Ligën e Kosovës, ekskluzivisht dhe vetëm në Art Motion mund të ndeshni basketbolin kosovar. Seri e mirë e skuadrës Ponte Prizrenit që është në avantaj për momentin plus 8 pik.
Veseli, hapsire mirë e ti, e shudzan, e lanë të vetëmuar Skot, të luajti dovet mbrojtje, shënon Veseli. Shot gjatë topi është për ekipin e tij. Seri 10 me 3 në këto minutat e fundit të skuadrës së Prizrenit, Ponte Prizrenit që shënoi edhe një 3 pikësh. Do të kthejmë treshe Pepa, jo, nuk arrin. Topi është në duart e Veselit. Edhe njerë Pepaj. Topi për Osbi në trapez. Holloman, mjaft mirë për Pepajn. Komplikohet situata, tre aksione nuk ka shënim. Waller nga këndi për tre pikë, është i sakt. 30 me 18. Është e përsia më e lartë dhe atë qysh në qëreku në parë, gabim pas gabimi, Mekaj këtu nuk kuptohet me bashkëlitarët e ti, 2-3 të një pas njëshme për Wallerin, e një timeout të cilin e kërkon trajneri Arnori Fati. Mjaftë mirë zhvilluan këto 3 minutat e fundit skuadra Mysafire. Paramendojni kur rezultati ishte 15 me 13, kur kishin kaluar 5 minuta lojnë nga qereku i par. Një seri e mire Mysafirve me Kanada dhe Waller, po ashtu edhe me Matoshin. Waller me 2-3 piksha dhe 2-3 piksha dhe 2 tentime për 2 pik, një ka realizuar me 8 pik bashkë me Zenelen që ka 9, janë më efikasët në qereku në par. 2-3 të një pas njëshme e ka qua rezultatin në 30 me 18 plus 12 pik e përsi për Ponte Prizrenin. 9 sekunda 8 për të përfunduar 10 minut që parë. Kanada ardo të ndoj treshen, levizje të mira, 2 crossover, gjuan nga gjusë me distanca nuk shënon dhe mbyllët qereku i parë. 30 me 18 urim Zenelaj ishte më i miri, 9 pik për këto 9 minuta loj, sa i zhvilloj 9 minuta e 5-10 sepse është pushuar paksa në fund të qereku të parë. Pas ati taj mauti nga Arnori Fati, ka dhe 2 asistime dhe 3 kërcime. Në anën tjetër 8 pik numëran edhe Christopher Waller dhe 7 ga shtuar Malcolm Canada. 4 basketbolistë të skuadrës së Pontës kanë shënuar pik dhe janë shumë afër pikëve dyshifrore në fakt, sepse 6 ka shënuar dhe Blendi Matoshi me ato 2-3 pikshat e ti nga 2 kënde i djathi dhe i majti. E në anën tjetër ekipi Golden Eagle Yllit pikët i ka mërë të shpërndara. 3 basketbolistë me nga 4 pik është Mekaj, Veseli dhe Holloman, ndërko Egzon Kuqi ka 3 dhe Romelo Banks 2. Një pikë ka shënuar Osby. 12 pikë nga trapezi ose nga 4 këndërshi, në pjesën më të madhe, vetëm një 3 pikësh Golden Eagle Ylli. Në anën tjetër ajo çfarë e ka mbajtur në lojë dhe është në avantazh në fakt skuadrën e Ponte Prizrenit, janë
3 pikshat, 8 tentime, 5 arsullua nga 6-75. Mysafirët me 2 treshe të Matoshit dhe 2 të Waller. Dhe një e ka realizuar edhe Malcolm Canada. Nga në efikasiteti I Cole, Elliot Cole në qereku në par, ose në fakt nga në realizimi pikve të ti, me gjitha të ai është një prej lojtarëve kryesor të skuadra e Ponte Prizrenit për momentin nuk është në start të qerekut të dytë të cilën e fillojnë Grosha, Ademi, Waller, Kanada dhe Ajazaj për ekipin e Pontes në anën tjetër nuk ka ndryshime është Holloman, Mekaj, Osbi, Pepaj dhe Veseli Sulmi parë në qerekun e dytë I takon Ponte Prizrenit Grosha, ka përball Osbin, Grosha, pengohet. Pas paraqitjeve të mira dhe sigurimit të play-offit, skuadra Ponte Prizrenit ka fituar edhe një sponsor, blokon, por do të pranon pik. Ajaza ishte I vonuar aty Osbi për të blokuar Ajazajn 32-18 është pra duke thënë që një skuadër simpatike si vjetë Ponte Prizrenit me inkuadrimin e saj nga Liga e par e ka arsituar plotësisht paraqitjen e saj të par shënon nga Gjus me distanca Holloman Treshe radhës E skuadrës Ponte Prizrenit Tem edhe njën nga Holloman Në shumë mund Tobi Kudot në kosh Për janë pik 23-34 Një seri e mire E Holomanit më fani Ishte 5 pik në falë të një pasteshme Valër Valër Kortin është më fakën e ga presjoni I publiku që nuk është në atë numërin e masë që jemi mësuar të shumë në 13 qëshorë në Suarek Veseli kombinime me Pepaj në një treshe Holloman Nuk ka shënin Pepaj kërcim në sull Shënon Pepaj 25-34 është 7 kodër të shërek Për atmosfera pak në E zjarë në interesante Kërkoj në të pjo të bu Kanada kërton Blokën nga Nuk ngutët aty Mekaj Veseli Për balë dhe pati groshën nuk ka shënim Topi gjatë për Waller Qfar ndodhe këtu Interesante Nuk shënon Waller aty pik Dhe ngulit në anën tjetër Osbi Ata qfar nuk e bën Waller e bën Osbi 27-34 Qfar Ndeshje interesante për momentin po shojnë që ku e së të dashur të artë moshën 27-34 Waller në shënën asë në këtë akcion janë ndezur vendaset kjo dhe falë publikut me gjas Pepaj nuk shënën qëfar pëndon me këto akcione në tabel të të dyja skuadrave Pepaj edhe njerë sara dhe merë falë për jo dhe të shënoj Nësa nësitë të mira për
dyja skuadrat dhe pasën fakti Waller në atakcion jeve të muar rengulliti por topi nuk u në kosh të cilën për bën skuadra e arben krasnishit, por sigurisht ato huqet të cilat i bën gjatësaj periude dikua në ekipin në Safer. Sekunda për këtë aksion Kanada Bulgur e kriot në psira nga Zenelaj dhe merve topin për një dirë në fund dhe Veseli një topis gjatë për Depaj që për kriot ka Skop dhe djeshtë dhe faun në skutim Skop në kërë në papa për kapim në skutim gjuajt e lirë plus të dhe për vendasën vetëm 4 të Ponte Prizrenit gjatësaj periude elementi plus 14 piki pati në jo periud të qërimu të par e ta shëshe vetën në minus në fakt në vetëm 2 pikë për parësi skuadra e Yllit një rënje e madhe e ekipit Prizrenas Zenela nuk shënën parë për ndurët Thank you.
ekipin e Yllit. Që nga ato pikë të cilat është edhe Waller, rezultatin 20-34 në fillim të qereku të tretë. Nuk ka shënuar skuadra e Pontes, pra për një kohë të gjatë. Shënon dy të lira Zenelaj pas një kohë të gjatë për ekipin e tij. Pra në këtë periudhë vetëm 6 pikë ekipi i Pontes, 14 Ylli, nuk ka shënim në këtë depërtim të Neka që ishte në fakt ishte Veliu. Ato është topi është poshtë për Zenelaj. Zenelaj e nxjerr topin jashtë për Ademin. A do të ketë treshe? Po. Ademi sak 39 me 32. Është nevojshme edhe pas mbështerin cel të inkuadron. Që në shumë të në rastet inkuadron për të përfunduar ato 20 minutat e kërkuara, të cilat janë të detyruara për bas blist të vitit të lindur 98. Kështë në regulorët e federatës e basketbolet 20 minuta të garantuara për basketbolistët të lindur në moshën në fakt të vitit 1998, që i bje bas blist në 20 vjeq. Pak sa nuk e vjetë atje s'ko topin nga Veseli që di se do da kërkoj treshen. Nuk shënon. Dëtimi ti parë në fakt është interesant se të shpenzon shumë gjua atje Veseli. Pengohet atje Kanada dhe do tjetë pikërësht Amerikani cili do tjetë në vjenë e gjyde të lira. Zenelaj është basketbolisti i dytë në ato dy gjuajtjet e lira që shënon pikë dyshifrore për ekipin e Pontes. 10 ka dhe Christopher Waller, kurse Kanada ka 7. Në fakt tashmë 8. Edhe ekipi i vetëm Holloman është me pikë dyshifrore. Gjithsej 11. Shënon nga të dyja tentimet e ti, 32 me 41. Pasing në tërë fushën një skuadrës Ponte Prizrenit. Veliu dhe Veseli. Holloman e prek atje blokun e Bengsit. Valet në një kohë shënon. Kisak 34 me 41. Holloman 13 pik. Scott shkon nga deri në fund dhe arrin të shënoj. Ishte edhe kontakt pikët e para të Brandon Scott në këtë ndeshje. 43 me 34 vazhdo të jetë me e përsi Ponte Prizreni. Holloman mjaft mirë me këtë mbrapa, për nuk shënon. Lëvizje mirë, por mungon për konkretizimin. Banks pengohet nga gjiganti Zenelaj. Pasakt Romelo Banks në tendimin e parë.
por është Holloman, cilë është penguar me kërcim në sën. Herë në fundit kur to dy skuadra u takuan në Sezai Suroi. Takimi që përfundoi 84-76 për skuadrën e Yllit. Ishte Garrius Holloman pikërisht ai që ishte goshë shënuesi më i mirë te skuadra e Yllit me 25 pikë të shënuara. Në tjetër Kanada ka qenë goshë shënuesi më i mirë te ekipi i Ponte Prizreni me 22 pikë. Dhe në ndeshje kohë nuk është shënuar shumë pikë gjithsej 8. Neka është rikthyer me gjuajtjen me të rikthyer, nuk shënon. Holloman për Banksin, i sakt 36-43. Kohl. Sërish Kohl. E nxjerr edhe një personale Zenelaj, është vështirë të mbahet. Sepse përveç gjatësisë ka një peshë që është në vërtet problem për ta shtyer, ja shikoni. Mjaft mirë bën të gjitha lëvizjet, vetëm se i mungoi realizimi i asaj gjuhëje. E ku nuk gabon Mekaj për 38-43, Mekaj 6 pikë të tij. Kohl! E që të sëmë pak sa entuziasme në publiku, të reshja pare ti, 46-33-38. E në fakt ishte 3 pikëshë i 7, da 10 të ti me i skuadrës Ponte Prizreni, mjaft mirë në këtë element. Edhe një tentim, kësa radhe i pasak. A do të tentim edhe njerë, ju, në ka përbalë Banksin këtu, është një mismatch. Si ndo të shvizoj në mësaferën të ashta Scott. Edhe një tentim tjetër për 3 pik. Amerikanët shumë shpesh din të konsumur shumë topa. E nuk filozofon shumë, Meka i shënon let. Pa komplikime, 40-46. 6 pik të Meka. Barbera tje ma toshi. Nështë qëtë topin nga Duart. Pak sa nuk e unë topin në mënyrë në shumë të lehë. 10 sekonda për këtë aksion. Kurse saktësisht minuti i fundit kronometrohet i pjesës së parë. Kohl do ta gjejë Zenelajin, e vjen topin Mekaj. Holloman, gulitje dhe disa poza të për shikurit se 42-46. Holloman në form, 15 pikë të Holloman, Garrius Holloman, Kohl, Ademi, Jack Stock, në zonë në shënë, Nekaj, Nekaj, vazhdo në kutje me topin Nekaj. Holloman sërish Mekaj. Nuk ka shumë kohë për këtë akcion. 4 sekonda. Shumë kohë. Holloman nuk është disa 5 sekonda. 4, 3, 2, gjuajtje për zorri atje. Qëndre Majazaj përfundon pjesa e parë 46-42. Një qerek i dytë fenomenal për Yllin, ku shënoi 24 pikë. Pranoj 16, nërkohë që regu i pari takoj skuadrës e Ponte Prizreni, 30-18, me rezultatin përfundimtar të 20 minut që të parë, 46-42, 15 pik të Holloman, 11 të Zenelaj, si dy më efikaset të të dyja skuadrat. Rikthehemi pas një pushimi të shkurtër për ta parë pjesën e dytë të ndeshjes Golden Eagle Ylli Ponte Prizreni.
Rikthehemi në palestrën 13 qershori në Tiranë për ta përcjellur pjesën e dytë Golden Eagle Ylli Ponte Prizreni. Ndeshje e vlefshme në kuadër të Super Ligës së Kosovës sigurisht, cilën mund ta ndeshni ekskluzivisht në Armoshën dhe Art Sport, ato hapet me treshe. Pjesa e dytë jo ishte Holloman, Xhiroja e 25 do të zhvillohet në këtë vikend. Është duke zhvilluar në fakt me këtë ndeshje ka filluar 46-42 pas 20 minutave. Lojë me dy periudha të ndryshme. Qereku i pari takoi mysafirëve, qereku i dytë plotësisht vendasve. Dhe jemi këtu me vetëm 4 pikë plus për Ponte Prizrenin. E përmenda gjatë pjesës së parë, shohim ma do të ketë pikë të para as për Ponte, nuk ka në aksion në parë, me gjatë të kërcim në sol, nuk ka shënim nga Zenilaj, por ajazaj me topin, Kanada tash, Kanada nuk arin të shënoj, e përmisëm vetën, nuk ka pas tre aksioneve kosh. Ku që është i vetmuar për treshën anën tjetër, nuk ka shënim, topi është prapa tabelës dhe sigurisht aksion i ri për skuadrën e Ponte Prizreni. Do të shohim cili ekip do të shënojë pikët e para në pjesën e dytë. Zenelaj dy fëshohet e unë topin. Erdhe Holloman atje në ndim bashkëlitarët e ti. Osbi nuk ka treshën nga Veseli, kërcim nga Kuqi, as kjo nuk shënon. Ka nisur në gurt nëse krasojmë dy qeregët e parë, dyja skuadrat. Gabim në hapa për Skotin. Topi për Golden Eagle Ylin. Të pas sakt të dyja skuadrat në këtë hapje të qereku të tretë. Njështë për Ademin, njaftë si shpejt e arrin këtë asistem të Zenelajt. Pikët e para në ndeshje. 48 me 42. Në takimin e javësë. 18-10 në të du skuadrat atuan në Prizren. 84 me 76 ishte ajo ndeshje. Vjen e Gjullin të lira dhe tjetë Osbi. Pra këtë pikë fiton të skuadra e Golden Eagle Ylit në takimin e parë, në takimin e fundin në fakt që zhvilluan në Prizren, kurse në këtë palestër 14 plus Ylli fitoj 89-75. Në ndërko 89-77 fitoj Ponte Prizren në tre balafaqime të si vjetme, cilat janë të parat ndonjëherë në Super League mes tyre dy skuadrave, sepse Ponte Prizreni është ekip debutues për herë të parë dhe qyteti Prizrenit me dy skuadra në Super League. Madje njërën e ka kampione aktuale që është bashkimi, por që nuk është as pak në formën e vitit të kaluar. Skot nga gjysmë me distanca është i sakt, shënon për 50 me 42, 4 pikë të skuadrës vendase në qerekun e tret. 6 madje 4 prej tyre nga Skot. 42-52 plus 10 në e përsi skuadra Ponte Prizrenit. Do të ishte e vërtet një mini befasi fitoria e
Ponte Prizrenit. Dëshënon aty ajo pozitë të Ozbi, që është afër koshit. Ja, bukur më ndua të gjej atje, a jazajn, Malcolm Canada, më të sëmë shpejt, më të nademi e pengon Mekan që do tjetë në vjen e gjydive të lira. Do të kemi një minut pushim që kërkohet nga Arben Krasniqi. Skuadra ti nuk është shënuar ende pik për gjatë periudës së tretë. Shumë se 3 minuta e gjysmë pa pik. Skuadra e Yllit, ndërkohë 6 pik të ekipit të Pontës, 4 për tyre nga Scott. Mbrën 6 pik deri më tani, por vetëm 2 pik ka shënuar në pjesën e parë. 3 Elliot Cole që shumë pak pritet shumë nga ai. Kurse edhe të skuadra e Yllit nuk ka pik nga pik dëshifrore, është fjala nga basë mëlistët si Banks, Veseli e kështu më radhë. Së ta ketë në roster fare Amerikanin me shumë përvoj Clayton Everett, që është një prej bazë blizën më të mirë në radhët e skuadrës vendase. Shënon të ty gjuajtje të lira, nuk e di se është i lënduar, nuk ka raportim për një gjë të tillë, pra që Holloman të jetë jashtë formacionit për shkak të ndonjë lëndimi. Po e shon në fakt në bank, por nuk është fare i rreshtuar për të luajtur. Fiton këtë duel Ozbi dhe është sulmi për skuadrën e tij Yllin. Për Mekan nga gjusë më distanca është isa 46-52. Mekan 10 pik. Zenelaj me Ozbin, Zenelaj e nëzirë topin jashtë. Ademi vetëmuar për treshe, nuk shënon. Kërcena Jaza është pëtëndi si topin, për është topi gabuar për Zenelajn, është i gjatë dhe nuk mund të paranoja top aqë shposhtë. Meka nga gjusë më distanca, Ozbi me topin, marrë blokatë nga Kanada. Ademi pasimi mirë dhe nga mbrapa Holloman e pengon Zenelajn. Zenelaj, shumë bukur, e shvëtëzën gjatësin, thejet me gjusë më rogë dhe shënon, 46 me 54, Zenelaj, 13 pik. Zona është mbrojtja e skuadrës e Pontës, pra me fokusim të mbrojtjës e perimetrit dhe jo të lëtarve,
Gabim në pasim të kuqit, nuk e gjeti mekajnë aty. Shënuan edhe një treshe, shumë shpejt përfundon në fakt aksioni I skuadrës Mysafire, 57 me 46. Veseli deportan e nxjerr topin në kënd për Kuqin, nuk I përgjigjet treshës së skuadrës Mysafire, por janë vendasit që do ta kenë edhe një mundësi, realizon më në fund Veseli. 48-57. Kanada e shkel vinë Ademi, edhe pse shënoj treshe. Mjaft I guximshëm edhe mjaft mirë që po e bën një gjë të tillë. Pak më parë shënoj treshe për ta quar skuadrën e tij në plus 11. Meriton Ademi. Kështu mund të fitoj përvoj në këtë mosh të re, 8 pik të ti, 2-3 pik shë e ga shënuar I Riu Ademi, I skuadrës e Ponte Prizrenit, Veseli, dhe mund shënon këtu në këtë aksion 50 me 57, është këndelur pak sa skuadra vendase, sepse në qerek me 3 shënoj mjaft pak pik, 8 sosh dheri më tani, kanë kaluar tashmë 7 minuta loj në kjo qerek qarkullon mjaft mirë topi dhe në fund përfundon me gjuajtje të Skot që është I vetmuar për treshe Mekaj Holloman për Mekajn e ka shkelur vin për nuk shënon Veseli Veseli deportan nuk arrin të realizoj dhe I fundit me topin luan Veseli time out I kërkuar sërish nga Arben Krasniqir nuk është I knaqur me performancën e basketbolistëve të ti kjo dhe arsyja e shpjegon edhe saktësia 36% janë të sakt ekipi I Golden Eagle Yllit në këtë ndeshje në përgjësi pra 47 ponte në lojë po e mojnë 3 pikshat 8 herë kanë qëlluar nga 6, 75, nga 15 tentime. Në anën tjetër, katastrofë për gjuajtje nga distanca. E skuadra Yllit, 2-3 pikësha I kanë shënuar nga 13 tentime. Një tresh e ka shënuar Holloman dhe një tresh e tjetër e ka shënuar Kuqi për të mbetur me kaq. Kontributi I kosha shënuesve nga banka rezervë. Të ekipi Pontës është shumë I madhë, 20 pik nga banka, këndrejt 8 që I ka shënuar ata të Golden Eagle Yllit. Dhe po ashtu, element që ku Ponte Prizreni po qalanë, janë topa të kumbër, 11 topa të shpenzuara, 4 I ka skuadra e Yllit, por që rezultati që është kryesor, është në favor të Ponte Prizrenit 27 pik dhe po ashtu është në sol në 2 minuta e 36 sekunda pa përfunduar 10 minut që I tret nuk po atë shënim nga Kanada që dhe pro individualisht pasim ishte I Holomanit për Pepajn pengohet dhe Ardit Pepaj do tjetë në vjen e gjyri të lira Ka shënuar 5 pik, 3 prej tyre nga vija gjyteve të lira. Në cita, afrej skuadrën e ti, arrin të bëjë këtë gjë, 51-57, 6 pik të ti, shumicën pra, nga kjo pozit, pra nga vija gjyteve të lira, nuk shënën të dytën, Me gjitha të vje Ozbi për pikën e 5, 7 kërcime numëran pra,
53-57, një aksion ku ekipi I Yllit shënoi 3 pikë. Brenda një kohë të shkurtër, brenda 10 sekundave. Mjaft bukur vizion perfekt I gigantit Zenelaj që arrin të bëj asistimin e 6, para mendojnë I shikues të ndëruar më shumë se çdo basketbollist tjetër I skuadrës së tij. Madje nuk e ka rol të jetë asistues. Më së shumti asistime nga krejt basketbollistët para mendojnë. Pas I ka vetëm edhe Alban Veseli. Kanada deporton mjaft bukur arrinë të shënoj 61-53 Malcolm Kanada basketbollisti I dytë pas Zenelajt dhe Wallerit me pikë dyshifrore numëron 11 pikë Kanada Pepa I vetmuar në kënd për 3 pikë pati vakt të rregullohet të gjuaj por nuk ishte I sakt gjuajti por nuk ishte I sakt Kanada vet Nuk është këtu zgjidhja, por e përcjell Ademi për mrekulli. Asiston edhe më mirë, por merr bllokadën e Veselit. Një aksion I kompletuar me disa elemente të basketbollit që përfundon me këto dy pikë. E vjen edhe së pari topin Ademi, asistoi për mrekulli për Ajazan. Ky merr bllokadën nga Veseli dhe më pas Mekaj shënon pikë nga gjysmë me distanca. 14 pikë të Mekajt. Ja frohët kosh është shënuesit më të mirë në ndeshje që është Holloman që ka një më shumë. Kanada e shvëtëzën dhe humë në fakt për vasin e driblimit pas e kap topin. Tu Scott dhe pranë më shumë se që duhet Holloman. Është gabim në hapa, në fakt është personale. Por do pranon edhe pikët. 55-61 kërko Scott vazhdojnë muhabetin me gjyqtarin Djekovic. Më mirë është të kthehet në mbrojtje. Pas 55-61. Fakt është 57-61 sepse ato pikë u pranuan ishte në aksion e sipër. Holloman 17 pikë të tij. Në mundësi e mirë që të afrohet edhe më shumë skuadrën e tij. Në rezultat pra Isak 58-61 Aksion prej 3 pikën Dhe në gjas Malcolm Kanada do të shpenzoj Këtë aksion deri në maksimum 14 sekunda Për këtë aksion dhe nuk ka dhe shumë kohë Nese mysafirët shpenzojnë Komplet aksionin Zenelaj 2 fishot Por edhe pengohet nga Alban Veseli, është vështirë të mbahet aty në 4 këndësh. Urim Zenelaj për çdo basketbollist. Largohet Ademi për të rikthyer kolla, do të jetë një tentim treshe e tij. Shohim aksionin, topi është për Zenelajn. Zenelaj 5 sekonda. 3 2 Waller nga 9 metra nuk shënon dhe mbyllët Qereku I tretë 58-61 16-15 Qereku që nuk prodhoi shumë pik nëse krahasojmë me ata dy të pjesës së parë sa I përket kërcimeve skuadrat janë shumë të përafërta vetëm një kërcim më shumë e ka Ponte Prizreni 35 kurse Në fakt 36 ponte 35 ekipi I Yllit. Por një element që është larg më e mirë Ylli është koncentrimi për të mos humbur topa. Vetëm 5 topa të humbur 12 ekipi Pontes. Përsia më e lartë e skuadrës së Pontës ishte 14 pikë
në fillim të qereku të dytë, kurse vetëm 3 pikë ishte e përsia e Golden Eagle-lëllit më e larta që e kishte ndaj. Kuadrës Ponte Prizreni. Jemi gati që ta përcjellim qerekun e katërt. A do ta fitoj ndeshjen e tretë në përballje direkte skuadra e Yllit apo Ponte Prizreni do të barazoj serinë mes tyre dy ekipeve në Super League në kuadrë të ndeshjeve të kampionatit të regull të themi, sepse do t'i shojmë edhe në playoff të dyja ekipet. Sulmi i parë në qerekun e katërt shkon për Ponte Prizrenin. Java e 25, pra. Balafaqohen në skuadrat nga vendi 2 dhe i 4. Pra ekipi Ylli që është në vendin 2 dhe në 4 dhe në vendin 4. Ponte Prizreni para mendojnë, pra. Skuadra e... Gjuajtje sakte Kanadas, dalje e mirë nga 2 bloqe, nga 2 hapsira të krijuara për Kanadën. Nuk shënon aty Holloman, edhe pse ishte i vetmuar, nuk erdhi në mbrojtje për ndihmuar as pak Zanele. Mekaj për 3 pike, kërkon edhe publiku treshen. E gjenë aty Mekaj, është i nervozuar Arnori Fati për këtë pranim të kësaj treshe. 61-63, a do të quajmë edhe një dram, një ndeshje të ngusht. Kanada gjithë shka për mirë, por jo të finalizeja cunmin e ti, një të lovi aty mes Kanadas dhe Holomanit, në fakt Osbit dhe Kanada, edhe nuk kam në ardhëm në sol, u lidhëm me zveti. Në vijën e gjyhë dhe të lira do tjetë Garrius Holloman. Si për ta barazuar rezultatin. Arrin ta me këtë gjë. 63-63. Kanada, më do të gjej Matoshin, arrin të bëjë këtë gjë. Një sekund në fund të aksionit, del të upin nga kushin në këtë gjuajtje të Elliot Cole, do të ishte në qënë perfekt, e vjen të upin Kanada. Le do të shënoj këto pik, Kanada 65 me 63, Malcolm Kanada 15 pik. Absolutisht më i mirë në radhët e skuadrës e ti, më efikasi. Holloman është koshë shënuaj si më i mirë, që të ndoj treshën, nuk ishte i sak. E merdi si topin Osby, por... Këndit me topin luajti Blendi Matoshi. Ja një vërejtje për Arnori Fatin nga gjyqtarët, saktësisht nga gjyqtari Gjekic. Në fakt është Dardan Mazhumi. Nuk
pas të shënim nga Ylli. Kanada në formë të lartë, Kanada e dëshmojnë edhe këto dy pikë të Kanadas. Është në zjarë 17 pikë të Malcolm Kanada. Në formë të mirë ka lëshuar dorën me gjuajtje dhe me shënime të një pasnjëshme. Pepaj nuk e ka guximin që të gjuaj dhe për ta në gjenë në këndin tjetër Holomanin. Kjo nuk pritën të gjuaj, blokat për Pepaj në tabel. Vazhdojnë tentimet, Veseli, shkel, nuk e shkelmi në fakt. 66 me 67, duke që Qiregu i 4 do tjetë një drame vërtet. 66 me 67, një pik për parësi për Ponte Prizrenin. Ka rinë të pasaj si duhet. Atje Zenelaj, topi umbur i radhës për Ponte Prizrenin. Topi 13 i umbur kot. Mekaj, gjitha të apsir, Mekaj natyrisht se do të tentoj dhe qëllon për më tepër, 68 me 67. Mekaj, 19 pik. Kanada, mjaft bukur lirohet, shkëputët mirë, nuk shënon. Për topi është në duart e Zenelat, 10 kërcimet e ti, tashmë ka regjistruar double-double. Urim Zenelaj. I vetëmi basketbolist që ka shifrat dy shifrore më befasën që shumë pak loj zhvilloj edhe Romelo Banks. Kol, krejnë nga këndi aty, shënon. Qfar 3 pikëshe, 70 me 68. Brojtje zonë 3-2. Një kanë këtuar që nuk përishkan në shuti skuadrës e Yllit, sidomos nga pozita për 3 pikë, 21% është saksia e kësaj skuadrë dhe një përgjigja për të është mbrojtja zonë, pra për të mos lejuar depërtimet, tentem për 3 pikë, ja, atë është fare thash, por mungon box out, ja po mbyllja e lojtarëve, ja publika duke kërkuar gjuajtjen 3 pikëshin e Veselit, nuk ka një gjithë të tilë. Madje upin topin vendasit. Mundësi tjetër për Ponte Prizrenin. Qfar treshe pak më parë shënoj Elliot Cole. E dyta e ti, 6 pikë të gjithat pra i ka realizuar për 3 pikë, 2 tentime. Në fakt ka pasur 4 tentime për ato 2 treshe të realizuara. Por Cole... Këto mund vendosë shumë mes në perë në ti, atje Kanada në mesin e dy këndërshtarve, nuk e dija ishte i fauluar, Osby nuk shënon, nga shfar pozite, me dërtet nuk për e kuptoj këtë basketbolist, disa e rindodhi, në këndë është Veseli për 3 pikë, shënon, 71 me 70, Qerek dramatik, Kol, e kërkon treshën, nuk e gjenë, sa i radhe i pasak, Veseli nisët, vetë e gjenë Holomanin, merë faul, por edhe shënon, Holoman,
73 me 70 I jep zemër skuadrës, kurse Nevri Kosët të merë se shtrifati. Madje edhe Kanada është duke reaguar, duke kërkuar faul, po diskuton atje me gjyqtarin Dardan Maxhuni, nuk dëshiron të dëgjoj ky I fundit. Dhe gjuajtje e lirë e Holomanit për ta quar në 4 pike përsi. Dhe para mendojnë, kjo është përsia më lartë e skuadrës e Yllit. Vazhdon Malcolm Kanada të bisedoj, tash është Djekovic. Dhe ja teknike nga Maxhuni, ja teknike nga Maxhuni. Edhe Zenelaj dëshiron të diskutoj. Afrohet edhe Arnë Rifati që e din se si është të jesh gjyqtar, për shumë vite ka referuar, madje në shumë ndeshje të Super Ligës së Kosovës është përjashtuar, është shumë eksploziv. Por rënjen paksa të skuadrës së tij duhet ta kërkoj që të përmisohen në këtë timeout, pas ti timeouti në fakt. 16:09 është ky çerek. Shikues të nderuar në të mirë të Yllit. Pas judos MotoGP-s, formulës, rugby-t, do të ketë padyshim edhe futboll në orën 19:00, gjysmore pas këtij dueli. Do të jetë ballafaçimi I ligës së Zvicrës, Luzern Basel. Kolegu Valon Krasniqi do të jetë në komentim. E do të jetë gjuajtja e lirë e teknikës së Malcolm Kanada, I cili e mori pak më parë, nuk realizon Mekaj. Në sol do të jetë ekipi I Ponte Prizrenit. E shterpu treguan në sol në disa aksione. Këtu lejon që paksa të marrë kohë të vjedhë kohë në fakt, sepse koha numërohet kur topin e kap basketbollisti. Kanada, vizje të mira të tij Kanada. Është dashur më një herë të gjuaj, kësaj radhe nuk shënon. A, një gjuajtje e topit në drejtim të gjyqtarit. Paksa edhe e qëllim, nëse mund të them, me gjitha të mbetet në vlerësimin edhe të gjyqtarëve, sepse në atë rast me njerë nuk do të mungon të teknikja. Pengohet Veseli gjatë depërtimit të ti, prendën shkatë. Kuadra e Ponte Prizreni tashmë e ka përmbushur bonusin gjatë gjithë kohës ishte në e përsi. Nuk shënon Veseli, gjuajtje madje do të për pak të mos e prek as koshin. Serën e dytë nuk shënon Osbe edhe një kërcim. Ka 14 kërcime. Këtu madje shikoni reagimin të Arnë Rifatit, vazhdon me teknike. Mesatarën e ka nga një teknike për loj. Se radhe për shkak se I fundit luajti me topin Zenelaj, kështu si pas gjyqtarëve. Ishte në luft me Holomanin. 23 pikë Garrius Holloman. 25 ishën në gjirë në 18 kur u takuan këto dy skuadra. Holloman tashmë për 3 pikë. Me fat, por nuk ka lidhje sepse numëron këto pikë. 77 me 70 ishte treshe. Mek
kajt në Elliot Colin. Canada nuk përgjim në atë formën që e pati në fillim të qëreku të trejt. Canada, ja, me dëpërtim individual. Realizon 72 pik për skuadrën e ti. Sepse kishte shkelur vin. Sarada deporton dhe me një ngulitje e ngrit pesh publikun në 13 qershori. Ishte I vetmuar, shkoputet lart dhe ngulit topin 78 me 70. Çfarë ka bërë Ylli në qerekun e 4-të? Nuk ka treshën nga skot. Kanada e ndërpret pasimin. Vazhdon të jetë në sëlm. Ylli nuk shkoi pasimi I megat për Veselin. Ka rënë koncentrimin në radhët e Ponte Prizrenit. Në pjesën më të madhe u hoqi ndeshjen. Kanada me topin, shumë I shpejt. Kanada, Kanada. Fenomenal është Amerikani 78 me 74 edhe njëre ullë e përsi në 4 pik 21 të ti absolutisht në përmenda dhe meret më I miri në radhët e Pontës I vetëmi që po e mba në loj I vetëmi basketbolist që po shënon pik për Pontën Scott Kohl nga shfar larkësie Kohl Unë gotë kolë për të shënuar treshën. Gjojti nga reklamat. Shukojni reagimin e Malcolm Canada që nuk dëshiron ndoshtë atë këthejt me shpeci në mbrojtje. Është dashur bë që të bëtë sulmi. Pas ti, me dojë unë. Pas e është në formë të mirë. Nisa aksion e radhës ishë në pikë. Blakot atje. Holloman mjaftë letë. Luftuan e luftuan dhe më në fund realizon Osby 7 pik të ti dhe 14 përcime I ka është Kanada që pengohet nga Alban Veseli 80 me 74 Malcolm Kanada në vjenë e gjyjtive të lira është shumë si më I mirë është Garrius Holloman 27 pik ma dje ka realizuar edhe 10 kërcime pra double-double I ti sak 80-75 1 minut e 23 sekunda a do të shojmë dram në fund të ndeshjes është shumë e rëndësishëm aksioni në vim I Yllit e afron sërish në plus 4 pik 23 pik të Malcolm Canada 1 minutë e 15 sekunda plus 4 pik për Yllin që vetëm në fillim të qerekut të parë dhe këtu në qerekut në 4 ka arritur të kete e përsi Veseli për të avullosur fitonën, treshe, 83 me 76, Alban Veseli e këthen shumë shpejt, 3 pikshin, skuadra, ishe dyshe, nuk ka nga zhim në mbrojtje, Holloman, Holloman, 29 me 29 pik në fakt, kurse rezultati është 83 me 78. Katër vjetë e tre, presje tre sekunda.
85 me 78. 7 pik është e përsia. Të shojmë çfarë do të na dhurojnë në këto sekonda të mbetura. Shumë pranë fitores së tretë sezonale në përballjet mes tyre është Ylli, pra në ballafaqim ndaj Pontes. Shohim këtë aksion, Kanada pengohet. Njëshme nuk ka shënim, për e përmison Zeneli për 85 me 80. Ka ndalur gjyqtarët për disa qasë dhe lojen. 5.21 presi 2 sekunda. Faul në Veselin. Reagim i Armari Fatit me Blend Matoshin. Acarohet. Nuk të rgoti sakt. Të dytën. Tentim për 3 pik, ishte i vënuar i Waller. 86 me 83, luan shumë kohë për të humbur. Të rëndësishme këto gjuhet e të lira. Shënon Mekaj. Fundon Ndeshja 88 me 83. Mjaft u mundua Ylli për këtë fitore. Mbyllet këtu Ndeshja 88 me 83.
Poshë shënuës si më I mirë dhe lojtari më efikas, pa dyshim Garrius Holloman, 29 pik dhe 11 kërcime, double-double, 19 pik Mekaj, 18 Veseli, kjo treshje me pik dy shifrore, në anën tjetër, më I mirë pa dyshim Malcolm Canada, të ekipi Pontes 23 pik, kurse Urim Zenela një double-double me 15 pik dhe 13 kërcime, 13 pik ishte edhe Waller, mungoj kontributi Brandon Scott dhe Elliot Cole, pa dyshim do shta me performans të tyre më të mirë edhe më afer do të ishte Ponte Prizrenin. Në mbyllim këto transmitimin e kësaj ndeshje, pra shënon fitore Ylli të tretën në këtë edicion në përballje direkte në Super League, ndaj Ponte Prizrenit 88-83, Vazhdoni të qëndroni me kanalet tona sportive, ju pret ndeshja e ligës Zvicrane Luzern Basel, por jo vetëm kaq, do të ketë edhe rugby nga ora 21:15, Worcester do të jetë në komentim kolegët tonë, Worcester dhe Harlequins nga ora 21:15, unë jona jetë ju përshëndes dhe dëgjohemi në komentime tjera, natën e mirë.